Ndodhemi në stacion hekurullor të bazës ku për afër 17 vite në këto magazine qëndruan ngarkesat e pesticideve, të cilat u larguan vetëm në vitin 2009. Siç mund të shikoni edhe nga pamjet, këto magazine tashmë janë të pastra. Kjo fal edhe analizat e bërë nga ndërkombëtarët. Situata është krejt normale. Në stacionin hekurullor të bazës në Shkodër nuk ka mbetur asnjë gjurmë nga pesticidet që qëndruan të stacionuara në këtë zonë për afër 17 vite. Ky fakt konfirmohet nga vetë kryetari i komunës së Kastratit Viktor Popaj, i cili në një intervistë për mediat ka deklaruar se ka qenë një projekt i qeverisë shqiptare të UNDP-s që në vitin 2009 bëri largimin e këtyre pesticideve drejt Anglisë për të shkatruar. Tu jo se nuk ka pas në vitin 2009 ka pas mbetje kimike dhe qenë nga edhe në të momente nuk ka, sepse qeveria shqiptare në bashkëpunim me KNUD-in e kanë ban të eliminueshme mbështukin e mbetjeve, që e bëjnë dhe publike për banorët e Kastratit të Malësisë Madhe të Qarkut Shkodër, që nuk ka mbetje kimike dhe normalisht jetojnë dhe të rinë pa frikë për këtë problem. Pastrimi i kësaj zone bëri të mundur largimin e rrezikut i cili ishte i lartë në komunën e Kastratit, por fatkeqësisht ajo nuk i hapi rrugë edhe zhvillimit të mëtejshëm të këtij stacioni, siç u deklarua në nisje të procesit. Nga ky aksion i cili nisi në 29 korrik të 2009-s dhe përfundoi në 10 shtator të këtij viti, janë larguar rreth 6 ton pesticide të ngurta, si dhe 30 ton lëkura kafshësh, të cilët kanë qenë të spërkatura me pesticide të lëngta.